Kjo javë muajt korrik që sapo kemi nisur do të shënojë edhe javën me temperaturat më të nxehta të verës. Sipas parashikimit të sinoptikanes Lajda Porja, masat ajrore vijnë nga zemra e Afrikës, nga shkretëtyra e Nigerisë, duke bërë që një pjesë e mirë mes dheut, Italia, Egjeu, por edhe Ballkani, të përjetojë një të nxehtë përvëlues ku do të shënojnë edhe vlerat më të larta të stinës. E gjithë urtësira perëndimore që nga dita e mesërme të shënoi vlerat 40 dhe mbi 40 gradë, duke kulmuar ditën e mërkurë dhe ditën e njëjtë, dy ditët më të nxehta të javës, ku do të kemi në disa zona ose lokalitete do thoja të shënojnë edhe vlerat 43 gradë apo edhe lehtësisht mbi këtë vlerë. Korriku i këtij viti sipas parashikimit kanë gjashmërime ato të 2016-s dhe 2017-s, ku janë shënuar vlerat më të nxehta në rang kontinental dhe global. Ky korrik mund të cilësohet të paktën prej 4-5 viteve të fundit ndër korriket më të nxehta. Parashikohet që temperaturat më të larta të shënohen kryesisht në qarkun Elbasan, Berat, nuk përjashtohen edhe temperatura ekstreme edhe në Gjirokastër, Fuksia po hasi presin vlera termometrin ngritet në 40 gradë. Diçka më freskët pritet vetëm nga Librazhdi deri në qarku i Korçës dhe deri poshtë në Devoll, ku në këto zona termometri do jetë, le të themi, deri në 36 apo ndonjë zonë veçantë 37 gradë. Qytetarët në të gjithë vendin duhet i gëzojnë një ulje të lehtë temperaturash në fundjavë me 2 apo 3 gradë, por të mos i mbajnë syt nga qielli, pasi rreshtje do të mungojnë. Parashikoj të jemi në vlerën 38 apo 39 gradë. Ajo çfarë më theksohet është do ketë rritje të temperaturave edhe në orët e para të mëngjesit, duke u luhatur nga 25 dhe disa zona do kenë edhe temperaturën e natës 30 apo 31 gradë.